Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në vim. Kryedemokrati Lulzim Basha kërkon miratimin sa më të shpejtë të reformës zgjedhore, por për opozitën sistemi nuk është një prioritet. Basha thotë se thelbësore është një reformë që ndan politikën nga krimi. Kreu i Partisë Demokratike përjashtoi një takim me Ramën duke thënë se ky eksperiment dështoi në vitin 2017. Partia Demokratike kërkon të miratohet sa më shpejt reforma zgjedhore, por për Lulzim Bashën nuk ka rëndësi çfarë sistemi do të zgjedhim. Sipas tij, ndryshimet në kodin zgjedhor duhet të garantojnë ndarjen e krimit nga politika. Ta ndajmë politikën nga krimi, të pamundsojmë paratë pista dhe kriminalët si njerëzit që vendosin se kush do jetë parlamentar dhe kush do jetë qeveritar, të ndëshkojmë krimin elektoral, le ta zgjidhë vetë Edi Rama sistemin. Partia Demokratike ka fituar me mazhoritar të pastër, ka fituar me mazhoritar me korreksim proporcional, ka fituar me proporcional. Nuk është problemi sistemit. Problemi është nëse zgjedhjet e ardhshme do të jenë zgjedhje ku do vendosin shqiptarët apo zgjedhje ku do vendos prap krimi organizuar. Për këtë e ka një kundërshembull. Po pushtetin lokal, sistemi e ka fajin. Se 1 në 10 kryebashkiak tani kanë dalë kriminal, ti je i sigurt që ka më shumë. Megjithatë, shefi i opozitës e ka një parapëlqim. Unë personalisht, po ju a them edhe një herë, preferoj majoritarin e pastër. Miratimi i një reforme zgjedhore konsensuale kërkon një marrëveshje politike, por Lulzim Basha nuk ka më besim tek një takim i dytë me Edi Ramën. Miti i uljes së kryetarit të opozitës me kryeministrin zgjidh gjithçka ka rënë. U provua dhe çfarë ndodhi? Unë ju përmbajta marrëveshjes së 17 majit, ndërsa Edi Rama volli më shumë vota se kurrë më parë. Nuk ka përndodhur diçka e tillë. Lideri demokrat ka ngul tek nevoja për zgjedhjet parakohshme, si për qeverinë, ashtu edhe për bashkitë. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Greta Duma shprehet e zhgënjur nga kryedemokrati Lulzim Basha pasi ai hoqi dorë nga kërkesa për ndryshimin e sistemit zgjedhor, teksa forcat politike diskutojnë për reformën elektorale. Në një intervistë për ABC News, Duma thotë se zgjedhjet e parakohshme janë një prioritet i madh dhe nëse për çdo betejë do të thuhet që nuk ka kohë, atëherë fitoria nuk do të vijë asnjëherë. Idenë e saj për ndryshim të sistemit zgjedhor Greta Duma artikuloi kohë më parë. Madje shkoi akoma më tej kur i sugjeroi demokratëve të mbështesnin një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura si rruga që do t'i çonte drejt fitores. Kur drafti i opozitës për reformën zgjedhore është drejt finalizimit dhe çështja e ndryshimit të sistemit është lënë për një kohë të dytë, ish-deputetja nuk e fsheh zhgënjimin me Lulzim Bashën. Besoj që sistemi i hapur, pavarësisht formës, dhe kjo duhet diskutuar, majoritar, proporcional, kombëtar, etj. është diskutim krejt tjetër, rrit atë që duhet, besimin dhe konkurrencën që unë po e quaj në mënyrë metaforike kuajt fitues të vendosen në raport me kontratën drejt për drejt me qytetarin të vendosen në krye të betejës politike. Patjetër që zgjedhjet e parakohshme janë një prioritet më i madh. Por më lejoni të them që në qoftë se ne do të themi gjithmonë që nuk ka kohë, atëherë koha e fitores nuk do të vijë asnjëherë. Problemin e sheh të gjithin te koherenca politike me cilën janë marrë vendimet dhe thotë se koha për të gjetur problemin ka skaduar dhe është momenti për të ngjallur shpresë. Jam koherente me atë që kam thënë që në moment të parë. Momenti i parë, unë besoj që nëse duam të jemi forcë fituese, duhet të jemi forcë konkurruese dhe frymëzuese. Besimi tek politika ka rënë. Partia Demokratike si partia më e madhe në opozitë dhe opozita reale është absolutisht misionare dhe përgjegjëse për të rritur frymëzimin dhe besimin tek politika. Për mua besimi te politika dhe kushdo që njeh demokracinë e ulët brenda partive politike kupton që gjëja më e rëndësishme tashmë nuk është vetëm të diagnostikojmë problemin, por dhe të përgjigjemi atij me frymëzim dhe me besim. Ulje ngritjet dhe tërheqjet e herpashershme nga qëndrimet e forta politike i konsideron të gabuara teksa e sheh emergjencë qeverisjen e vendit nga e djatha. Unë besoj tek koherenca në politikë. Besoj që çdo kush që nis një aksion e ka menduar mirë strategjinë për të qenë në fund fare fitues. Mendoj që koherenca në politikë të bën fitues. Kemi shembuj të cilët e kanë provuar këtë dhe më së fundmi. Dhe nuk kam nevojë t'i citoj sepse nuk mendoj që ardhja e të majtës në pushtet qoftë edhe në Kosovë është një arritje për vendet varfra. Unë mendoj që për vendet varfra si Shqipëria dhe Kosova, sigurisht që ka nevojë për forca të djathta në pushtet një kohë të caktuar, ku ekonomia e tregut dhe konkurenca meritokratike të jetë para.
Muaj më parë, kur hithe në treg librin e saj Koha për Politik, Duma lëshoi edhe sinjalin e parë se çdo rezistencë që do t'i bëjë ides për të mbajtur sistemin aktual zgjedhor, do ta kundërshtonte dhe duket se koha për të folur ka ardhur. Kryetari e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhe, deklaroi se opozita është e gatshme për të diskutuar për të gjitha propozimet e reformës zgjedhore. Gjatë një takimi me strukturat e Partisë në Elbasan, Kryemadhe theksoi se LSI-ja ofron bashkëpunim për të gjitha reformat që ndikojnë në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Reforma zgjedhore duket se po çon drejt paqëtimit mazhorancën dhe opozitën jashtëparlamentare. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhe, shprehu gatishmëri për angazhim në të gjitha reformat që çojnë vendin drejt integrimit, teksa ajo veçoi atë zgjedhore. Bundestagu Gjerman, por jo vetëm Bundestagu Gjerman, dhe Këshilli i Bashkimit Evropian e ka bërë shumë qartë nën kushtet, të cilat ne i quajmë sot nën kushtet e Bundestagut, që janë shumë të rëndësishme, duke filluar me reformën zgjedhore, pra miratimin e saj dhe më pas implementimin e saj për të dhënë fund krizës politike në të cilën jemi. Ashtu siç e ka bërë të qartë edhe zoti Basha, që është kryetari i Partisë Demokratike dhe drejtuesi i frontit opozitar, ne si opozitë jemi të gatshëm për të ecur përpara për sa i përket të gjitha propozimeve të reformës zgjedhore. Kryetaria e LSI-s në takimin me strukturat në Elbasan i u rikthye marrëdhënieve që vendos kryeministri Edi Rama me politikanët e Kosovës. Nuk ka bërë vaki që në momentin që një kryeministër ka marrë rolin e ministrit jashtëm, Kosovës t'i largohen njoje nga disa shtete të tjera. Nuk ka bërë vaki që në momentin më të vështirë vllajt tënd të jesh në krah, t'i kthesh kundër dhe të bëhesh më armiku në vllajt tënd. Një thirrje ajo e pati jo vetëm për kryeministrin, por edhe për ata që ajo i quajti sponsorizues të Ramës. Sot nga Elbasani i bëj thirrje jo vetëm Edi Ramës, po dhe sponsorizuesve të Edi Ramës, boll me tradhtitë tua dhe me thikat mbas shpine ndaj Kosovës dhe Shqipërisë, riktheu në vendin tënd se ky vend të riti, ky vend pagoi pafundësisht për shkollën tënde, për karrierën tënde, për ekspozitat e tua, duaje vendin tënd sepse ky vend të do. Në të kundërt nuk do të doj asnjëri tjetër dhe do ngelesh pa dhe pa fe. Teksa shpërndau kartat e reja të antarësisë për të rinjt, Kryemadhe tha se LSI do të trokas edhe në dyert e socialistëve të zhgënjur, që ata të marrin fatet e tyre në dorë e të drejtojnë të ardhmen. Ndërsa politika është përfshirë në debate për reformën zgjedhore, për politologun Afrim Krasniqi, sistemi aktual që aplikohet për të zgjedhur parlamentin nuk siguron përfaqësimin e vullnetit të popullit. Sipas Krasniqit, mbyllja e debatit nga Partia Demokratike për ndryshimin e sistemit zgjedhor fshen një marrëveshje të bërë mes Bashës dhe Kryemadhit. Ndërkohë ai thotë se në zgjedhjet e ardhshme Partia Socialiste nuk siguron dot 71 mandate. Formula aktuale e zgjedhjes së parlamentit nuk siguron as përfaqësim dhe as stabilitet politik, thot politologu Afrim Krasniqi. Sistemet zgjedhore do duhet të kenë dy efekte. Së pari të na sigurojnë përfaqësim sa më demokratik dhe të na sigurojnë stabilitet në qeverisje. Sistemi aktual nuk i plotson këto dy standarde. Fakti që palët i rikthehen formulës së vjetër dhe kërkojnë mosndryshimin e sistemit nuk lidhet me idenë e përfaqësimit politik, por lidhet me idenë e kontrollit partive politike nga liderit politik. Debati mbi sistemin zgjedhor këtë herë nisi pasi Partia Demokratike dhe aleatët e saj vendosën që kjo temë të jetë objekt diskutimi në një moment të dytë, ndërsa fuqitë përqendrohen tek heqja e instrumenteve, sipas tyre që ka qeveria për të vjedhur vota. Politologu Krasniqi mendon se vendimi nuk ka të bëjë me prioritetet e shprehura nga opozita në raport me reformën. Opozita është më shumë në dy dilema paralele. A do shkojë tek qytetarët për të reformuar sistemin për qytetarët dhe për demokracinë, apo do mbyll ato që quhen pazare me aleatët politikë, sidomos PDLSI. Dhe siç duket, interesi kryesor i tyre aktualisht është mbyll pazaret. Sipas ekspertit të çështjeve zgjedhore, Partia Socialiste është ajo e cila është në disfavor nga sistemi aktual. Partia Socialiste me këtë sistem nuk siguron 71 mandate, kështu që nuk arrin dot të sigurojë mazhorancë vetme, për shkak se është partia e parë politike deri sot që qeverisë vetme pa aleat. Kështu që ajo do jetë gjithmonë e detyruar për votat e tjera. Dhe në aspekt në faqat nuk intereson ky sistem. Kjo është një ndër reformat më të mëdha. Me ndryshimin e sistemit në 2008 nga një marrëveshje mes Berishës e Ramës, u pretendua rritja e cilësisë së përfaqësuesve në parlament, por sipas Krasniqit, ajo që ka ndodhur është e kundërta. Sistemi me lista mbyllura është bërë në vitin 2010 me një premtim,
që të fusim elitat në parlament. Çdo shqiptar që pyet sot, përfshi dhe kryetarët e partive dinë që parlamentet pas vitit 2008 kanë rënë aq shumë sa aktualisht kemi cilësinë më të ulët të përfaqësimit parlamentar. Cili do të ishte sistemi më i mirë për të aplikuar në Shqipëri? Mund të kishte korrektim brenda sistemit aktual, duke bërë listat e hapura apo formë tjera, siç janë primarën e parti dhe detyrime tjera, ose mund shkonim të ish formula e vitit 92 që ka qenë formula më e mirë e Shqipërisë tradicionit. Siç të gjithë gjasat janë, ndryshimi i formulës së votimit do të jetë i vështirë të ndodhë. Partia Demokratike njofton se po heton për dekriminalizimin edhe 3 kryebashkiak të tjerë socialist, 1 në qarkun e Lezhës dhe 2 në qarkun e Dibrës. Sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi tha se informacioni do të bëhet publik kur të provohet vërtetësia e dyshimeve. Pasi dërgoi Veldrin Pietri në shtëpi dhe Agim Kajmakun në Arrati, Partia Demokratike njofton se po verifikon për të shkuar kriminale dhe 3 kryebashkiak të tjerë socialist. Kjo u pohua nga sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi gjatë një takimi me strukturat e partisë në Lezhë. Është duke verifikuar një nga kryebashkiakët e qarkut të Lezhës. Sigurisht, ashtu siç kemi vepruar edhe në raste të tjera, në momentin që vërtetohet që ka probleme me ligjin e dekriminalizimit, faktet dhe dokumentacioni i përkatës do të bëhet publik. Kemi informacione që mund të ketë probleme, informacione të cilat po verifikohen. Nga Dibra, numri 2 demokratëve, tha se lista nuk mbaron me kaq. Shumica e kryetarëve apo kandidatëve të Edi Ramës në bashkitë e qarkut Dibër, në zgjedhjet e fundit, jo vetëm kanë të shkuar kriminale, por janë edhe kriminal në veprim. Kemi në proces verifikimi 2 prej tyre, mbi të shkuarën kriminale. Deri më tani, në betejën e demokratëve për dekriminalizimin, kanë rënë kryebashkiaku i Shkodrës dhe i Vorës, ndërsa është në hetim nga prokuroria edhe Mark Babani i Vaut Dejës. I akuzuari i fundit i demokratëve është Qerim Ismailaj i Mallakastrës. Qeveria ka firmosur marrëveshjen me Turqinë për ndërtimin e 500 banesave të reja në Laç për banorët e prekur nga tërmeti. Ministri turk Murat Kurum tha se pritet dorëzimi i trollit nga institucionet shqiptare për të nisur zbatimin e projektit. Banorët e zonës së Laçit të mbetur të pastre brenda 6 muajve do të kenë banesa të reja. Ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj dhe ministri turk Murat Kurum firmosën marrëveshjen për nisjen e projektit. Ndërtimi i 500 banesave të reja në zonën e Laçit për banorët e prekur nga tërmeti pritet që të nisë në fund të janarit. Pranishëm në këtë aktivitet kreu i qeverisë Edi Rama theksoi se projekti turk do të zgjidhë edhe problemin e infrastrukturës në këtë zonë, si dhe do të jap fund përmbytjeve. Dhe një transformim i rëndësishëm i gjithë situatës urbane. Prandaj dhe me ministrin kemi folur për një plan më të gjerë, ku në një anë agjencia e angazhuar për ndërtimin e këtyre 500 njësive do të bëj të mundura këto 500 njësi banimi, nga ana tjetër ne do të angazhohemi në Fondin Shqiptar të Zhvillimit për të gjithë infrastrukturën dhe hapësirat publike. Ashtu si kundër kemi folur edhe për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare një problemi të vjetër të trashëguar në zonën e Bashkisë Laçit, që lidhet me përmbytje të shkaktuara në mënyrë të vazhdueshme si pasojë e bllokimit të një kolektori kryesor. Ministri turk Murat Kurum u shpreh se tashmë ata presin dorëzimin e truallit për të vijuar me projektin. Me njëherë pas tërmetit ne ofruam ndihmë për Shqipërinë. Ekipet tona kanë verifikuar 6.000 njësi të dëmtuara, si dhe kemi ofruar ndihma me çadra. Më pas presidenti na dha porosin edhe për ndërtimin e 500 banesave të reja. Shpresojmë që autoritetet të na dorëzojnë truallin sa më parë për të nisur projektin. Do të jetë një lagje shembullore me institucionet përkatëse, si dhe do të ndërtohet në përshtatje me kulturën dhe zonën. Ndërtimi i 500 banesave në zonën e Laçit është projekti i parë që pritet të zbatohet në zonat e prekura nga tërmeti në Shqipëri. Kryeministri Rama dhe ministri turk, pas nënshkrimit të marrëveshjes, realizuan një vizitë në bashkinë e Laçit për të njohur nga afër me zonën ku do të zbatohet projekti.
Tërmeti 26 nëntorit, la rreth 800 familjet pas treja në Laç, zëvendës kryetari i Bashkisë Kurbin Gëzim Dika thotë se shumica e familjeve kanë përfituar bonus qiraje, ndërkohë që një pjesë tjetër vijon të qëndrohen në çadra pasi nuk duan të largohen nga banesat. Zona e Laçit ishte një nga më të prekurit nga tërmeti shkatarrimtar i 26 nëntorit. Lëkundjet e forta të tokës lanë të pastre 802 familje, pasi shtëpitë e tyre u shkataruan plotësisht. Për këtë arsye, ekspertët i shpallën ato të pabanueshme. Zëvendës kryetari i Bashkisë, Gëzim Dika, u shpreh se të gjithë këto familje kanë përfituar bonus qiraje. Për sa i përket të bonusit, deri në mërëm, në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, kanë përfituar 802 familje bonus tërhimi. Këto kryesisht në banorë të apartamenteve në qytetin e Laçit, mamurasit dhe në zonën përreth. Edhe pse ka kaluar më shumë se një muaj, zëvendës kryetari thotë se në këtë zonë ka ende familje që jetojnë nëpër çadra. Sipas tij, janë kryesisht ato familje që nuk kanë pranuar të largohen vetë nga banesat e tyre. Pjesë e mirë e këtyre banorëve janë megjithënë që flenë nëpër çadra, pjesa tjetër janë strehuar nëpër tafëmit e tyre dhe çadrat i kanë përdorur për strehimin e materialeve të renditave familjare që kanë pranë familjeve të tyre. Aty ku gjatë ditëve që qenë me acar në gjithë Shqipërinë, ashtu edhe në territorin tonë, patëm rreth 40 çadra të dëmtuara nga erat e forta dhe çadra verore, kryesisht çadra verore, kemi bërë zëvendësimin e tyre me çadra të reja. Tërmeti 26 nëntorit dëmtoi një numër të konsiderueshëm banesash dhe pallatesh në Laç. Deri më tani janë shembur 7 pallate, ndërsa në pritje janë edhe 58 të tjera. Ndërsa numri i shtëpive të shkataruara arrin në 438. Duke nisur që nga janari këtij viti punësuarit në 2 apo më shumë vende do të tatohen mbi shumën totale të pagave që marrin. Drejtoria e tatimeve sqaron se tatimi do të paguhet duke llogaritur pagat si një shumë e vetme. Ndryshimi i ligjit prek rreth 24.000 persona, kryesisht me profesione si mjek, inxhinier, ekonomist apo pedagog. Nëse jeni të 2 punësuar apo 3 punësuar që prej 1 janari duhet të llogarisni tatimin duke mbledhur totalin e pagave që merrni. Drejtoria e tatimeve deklaron se kjo nismë është ndërmarrë në kuadër të formalizimit të tregut si dhe për të bërë barazi për tatimin mbi të ardhurat. Nga ky ndryshim i ligjit preken rreth 24.000 punonjës, kryesisht mjek, inxhinier, pedagog apo ekonomist. Alkeda Çabei sqaron se qytetarët e disa punësuar duhet të plotësojnë deklaratën individuale të të ardhurave deri në muajin prill dhe të paguajnë tatimin duke llogaritur të dyja pagat si një të vetme. Niveli 0 deri në 30.000 lekë ka qenë niveli përjashtuar, ose më saktë jo i përjashtuar me tatim 0%. Në këtë rast, kur individi ka marrë 30.000 lekë tek një punëdhënës dhe 30.000 lekë të tjera tek punëdhënësi tjetër, të dy punëdhënësit nuk kanë mbajtur tatim mbi të ardhurën personale nga pagat, për arsye se kanë qenë në nivelin 0% të tatimi për këto të ardhura. Ky individ, pavarësisht se nuk do të arrijë nivelin deri në 2 milion lekë të reja në vit që është detyrimi për të deklaruar në diva, duke qenë që është i 2 punësuar, ai me ndryshimin ligjor ka detyrimin që të plotësojë deklaratën individuale të të ardhurave vjetore, duke rilogaritur tatimin mbi të ardhurat e përfituara nga punësimi. Drejtoria e tatimeve bën me dije se do të asistojë personat që mund të hasin vështirësi në rilogaritjen e tatimit. Ligji parashikon masa penalizuese për ata që nuk deklarojnë të ardhurat. Dhe kjo kategori është mësuar tashmë se si të llogarisit vetë të ardhurat nga punësimi, ti deklaroj dhe të paguaj tatimin që rezulton nga diferenca e tatimit llogaritur me tatimin e mbajtur nga punëdhënësit. Sipas të dhënave, rezulton se në Shqipëri janë në total 35.000 persona të disa punësuar dhe nga këta 24.000 nuk deklarojnë të ardhurat. Pagat në Shqipëri taksohen në bazë të progresivitetit dhe parashikohet që për pagat 30.000 lekë taksa është 0, për fashën nga 30 deri në 150.000 lekë në muaj, taksa është 13%, ndërsa për pagat mbi 150.000 lekë në muaj, norma e taksimit është 23%. Shumë qytetarë nuk kanë mundur të nisin punën apo kryen vizitat mjekësore që kishin rezervuar në Itali këtë të shtunë. Ata kishin prenotuar udhëtimin me kompaninë e fluturimit Fly Ernest, e cila ka anulluar fluturimet pa njoftuar udhëtarët.
Ishin nisur për të fluturuar drejt Italisë, por u kthyer në shtëpi. Kjo u ka ndodhur qytetarëve, të cilët kishin prerë biletat për të udhëtuar me kompaninë Ernest. 3 fluturime ishin parashikuar këtë të shtunë me avionët e kompanisë Fly Ernest, drejt Pisas, Bolonjës dhe Gjenovas, por asnjëri prej tyre nuk u realizua. Ndonse duhet i vjonte udhëtimet deri më 13 janar, pas vendimit të autoritetit të aviacionit civil italian për t'i pezulluar licencën, Ernest i anuloi ato që më 11 janar. Ndërkohë qytetarët ju drejtuan aeroportit Nën Tereza sipas planifikimit të bërë më herët, por pamundur të shkojnë në destinacion. Kur e ke prerë bilet? Ka i muj, më tha me 11, s'ka avion. Në pas e vizita gjana atë përda. Gjithë të bëj, më në kap të ditën e hanës, më në kap me prerë bilet tjetër, për le ka i di. Me hodhë parat për tokë, i thonë kësaj. Isha nisë për Verona. Verona unë ullu bileta, edhe ma kalun për në Bologna. Edhe për Bologna unë ullu. Tani pyeta për një bilet tjetër, për më shku në Verona prap, edhe shkote 2 veta 660 euro, me gjithë valigje. Atje në punë, tani ma e lira ishte të mërkurën. I bjen 3 ditë me shty prap, se prap se ka marrë leje, i bjen edhe 3 ditë tjera leje. Edhe 3 ditë tjera leje të janë probleme, nuk janë për qef. Zyrat e kompanisë në aeroport ishin mbyllur, ndërsa informacioni i vetëm për qytetarët ishin këto 2 numra telefoni, ku nuk përgjigjej askush. Që të bëjmë tani në, kanë thënë që kanë anullu dhe s'ka si lloj informacioni, marrim telefon, hiç. Ku do shkonet? Në Bolonjë do shkonet. Me shumë veta, plus aty çfarë herë dhan shumë. Shumë, më duket shumë të gati 200 veta më duket. Edhe më shumë, nuk e di vëmë. Nuk është fajim që se ti s'mandet kompaninë tage. Më lëm pa punë ata, këtu do gjejmë mundësinë tjetër tani. Autoriteti i aviacionit civil përmes një njoftimi për shtyp bëri të ditur se homologu në Itali e kishte informuar që kompania garantonte rimbursimin e biletave të shitura, por qytetarët që ne takuam na treguan të kundërtën. Kanë bërë kërkesa tonë dhe ata të bërë kërkesa janë për ju japin përgjigje kompania. Kthen lek, do me thonë se doni t'ikni për nesër, për sot për shembull, po jo në Venecia, do zbrisim Bologna. Prandaj erdhëm sot. Tani këta na thanë që kanë fallimituar. Nuk bën asnjë përgjegjësi tolerati vetë të filanit ja bëj sqarim. Ne nuk dim ku të vëm, vend çdo sportel nuk ka bëj sqarim. Për të mos humbur punën apo shkollën, shumë qytetarë janë detyruar të blejnë bilet tjetër. Patëm atë me kompaninë Pardie Venecia, na anulluan, na thirrën nga Tirana, na thanë keni nonën për Bologna sot nonën 12. Erdhëm sot nonën 12, erdhëm këtu është anulluar prapë. Edhe donim, i kemi kalamar në shkolla, vetë jemi në për puna, nuk prem bilet tjetër, vajti 850 euro për Venecia, një drejtim. Sa persona? 5 persona. Për Venecia dhe unë arru për bileta, më thirën telefon, e më thani kemi për Bologna. Nga Bologna është pustovën, për sot. Sot anë në lovën fare, edhe prem bilet tjetër. Fly Ernest nisi fluturimet në vendin ton në vitin 2016, pasi mori licencën në Itali. Prokuroria e Durrësit do kërkojë masën e sigurisë arrest me burg për 18 nga 19 policët dhe zyrtarët e arrestuar për lejimin e ndërtimeve të palishme. Krahas përdorimit të detyrës në fushën e ndërtimeve, një prej policëve të arrestuar sipas prokurorisë ka ndikuar që një person i akuzuar për përdhunim të mos dalë përpara drejtësisë. ABC News zbardh kërkesën e prokurorisë së Durrësit për 19 policët dhe zyrtarët e arrestuar, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre në lejimin e ndërtimeve të paligjshme. Prokurori Afrim Shehu do të kërkojë masën e sigurisë arrest me burg për 18 të dyshuar me abuzimet në ndërtime dhe detyrim paraqitje vetëm para Strit Nurin, specialist armatimi. Midis 18 personave të arrestuar në akuzën e shpërdorimit të detyres, 11 janë punonjës policie dhe 3 zyrtar, ndërsa 5 persona të tjerë akuzohen për ndërtime të paligjshme. Në kërkesën e prokurorisë zbardhen aferat korruptive të kryer nga ana e punonjësve të policisë dhe specialistëve të Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit. Sipas prokurorisë, punonjësit e policisë kanë pasur dieni për ndërtime të paligjshme dhe vepra të tjera penale, por megjithatë ata kanë lejuar ndërtimet pa leje duke mos kryer veprimet procedurale për referimin e këtyre veprave penale.
Prokuroria është vënë në lëvizje për abuzimet e tyre, nisur nga denoncimet e bëra në portalin Komisariati Digjital. Në dosje theksohet se edhe pse Qerim Doka ishte denoncuar 2 herë për ndërtim të paligjshëm nga ana e punonjësit të policisë Agim Osmani, është raportuar se nuk ka ndërtime pa leje në fshatin Jub të Durrësit. Ndërkohë denoncuesit kishin dërguar në portalin Komisariati Digjital pamje filmike të objektit që po ndërtohej. Nga përgjimet e prokurorisë është zbuluar se efektivi Agim Osmani udhëzonte subjektet që kur të shkonin për të bërë verifikimet të thonin se objekti ishte ndërtuar më herët dhe t'i orientonin për tek të tjera ndërtime. Sipas prokurorisë, gjithçka është provuar nga përgjimet telefonike dhe nga pamjet filmike të rasteve të denoncuara. Prokuroria ka zbuluar një tjetër skandal, i cili është mbajtur i fshehur nga nën komisari Edmond Petova në Manës, i cili nuk ka kryer asnjë veprim për arrestimin e një personi të akuzuar për përdhunim. Ngjarja ka ndodhur në një fshat pranë Durrësit, ku një vajzë me inicialet JV ka denoncuar në polici personin me inicialet SH se e ka abuzuar seksualisht. Prokuroria kërkoi që për këtë rast të kryeshin veprime procedurale për të provuar denoncimin, por për shkak të njohjes dhe marrëdhënies së oficerit të policisë gjyqësore, Ermand Petova dhe të dyshuarit, nuk pati asnjë rezultat për të zbardhur të vërtetën. Nga transkriptimi i bisedave telefonike, rezulton se për këtë rast ka pasur dieni edhe një tjetër punonjës policie në Manës, Petrit Neziri. Gjykata e Fierit ka lënë në burg pa afat 3 të rinj të akuzuar për vrasjen e 51 vjeçares Drita Salie në Mallakastër. 2 prej tyre kanë mohuar të kenë marrë pjesë në ngjarjen, ndërsa nipi i bashkëshortit të viktimës, Luis Salie, ka pohuar se ka qenë jashtë shtëpisë ku ndodhi vrasja. 3 të rinjt janë përfaqësuar me avokat caktuar nga shteti, ndërkohë që nuk ishte asnjë familjar të tyre të pranishëm në gjykatë. Gjykata e Fierit dha masën e sigurisë arrest me burg pa afat për 3 autorët e vrasjes së 51 vjeçares Drita Salie në Gjerbës të Mallakastrës. 3 të arrestuarit mbërritën në gjykatën e Fierit në masa të rrepta sigurie. Në sallën e gjyqit nuk ishte i pranishëm asnjëri nga familjarët e të akuzuarve. Luis Saliaj, Sindi Shejaj dhe Erviz Zotaj janë përfaqësuar nga avokat të caktuar nga shteti, pasi familjet nuk kanë pranuar të sigurojnë mbrojtje. Pas ngjarjes, familjarët e tyre kanë kërkuar dënimin maksimal për 3 të rinjt, deri në akte ekstreme si varja apo vrasja në mes të fshatit. Në sallën e gjyqit, 3 të rinjt kanë dhënë deklarata kontradiktore. 26 vjeçari Erviz Zotaj dhe Sindi Shejaj kanë mohuar të kenë marrë pjesë në vrasje, ndërsa Luis Saliaj, nipi bashkëshortit të viktimës, ka deklaruar se ka qëndruar jashtë shtëpisë kur është kryer vrasja. Ngjarja e rëndë për të cilën akuzohen 3 të rinjt ndodhi në datën 5 janar. Nipi i bashkëshortit të 51 vjeçares, Luis Saliaj, së bashku me 2 të rinj të tjerë, Sindi Shehaj, 16 vjeç, dhe Erviz Zota, 26 vjeç, shkuan në shtëpinë e Drita Saliajt për ta grabitur. Fillimisht ata pin kafe në banesën e saj, dhe më pas e lidhen dhe e hodhën në rezervuarin afër fshatit, ku ajo u gjet e pajet 2 ditë pas ngjarjes nga polumbarat e forcave Renea. Viti 2020 ka nisur me krime të rënda, por Ministri i Brendshëm Sandro Lesha gjatë analizës me 12 drejtoritë e policisë në qarqe përcaktoi si prioritet luftën kundër krimit të organizuar dhe sigurinë rrugore. Në 11 ditët e para të vitit janë shënuar 4 viktima, 2 atentate dhe 2 krime në familje. Në ditët e para të këtij viti të ri, vendi është tronditur nga 4 ngjarje të rënda kriminale me 4 viktima. 2 krime në familje dhe 2 atentate që dyshohen nga persona me precedent të rrezikshëm kriminal. Krimi në familje goditi me 5 janar, ku 51 vjeçare Drita Salia u vra në mënyrë makabre nga nipi i bashkëshortit. Më 6 janar u ekzekutua në Tropoja Gron Gjyriqi. Më 7 janar u vra në Rëshen Kastriot Reçi, ndërsa 2 ditë më vonë, mbrëmjen e 9 janarit, u vra nga Kunati Enkeleda Çapoku në Paskuqan, edhe pse kishte një urdhër mbrojtjeje. Por Ministri i Brendshëm Sandro Leshaj, gjatë një analize me 12 drejtoritë vendore të policisë në vend, përcaktoi 2 prioritetet për vitin 2020, luftën kundër krimit të organizuar dhe sigurinë rrugore. Krimi i organizuar është prioriteti numër 1. Persona që janë dënuar për veprimtari në fushën e krimit të organizuar, krimeve të rënda, korrupsionit. Prioriteti numër 2, siguria rrugore. Siguria rrugore na vret më shumë njerëz se sa krimi i organizuar. Çelësi i suksesit për Ministrin Leshaj do të jetë paketa iniciuar nga Kryeministri, e njohur si KÇK, e që pritet të jetë gati së shpejti, me fokus luftën kundër krimit të organizuar. Janë disa nene të kodit penal, në qoftë se janë dënuar për këtë punë, po brenda apo jashtë shtetit,
që janë hetuar apo që janë proceduar për këto vepra, nga momenti hyrjes në fuqi të ligjit, policia ka detyrën të shkojë të trakasin der, të thotë ti ke bërë 10 vjet për trafik droge, po ke edhe këtë hotelin këtu, tani hoteli sekuestrohet, i vihet shiriti dhe ti shkon në gjykatë dhe provoje që është joti. Për të përballuar suksesshëm sofistikimin e mëtejshëm të krimit, ministri Lesha njoftoi ngritjen e 4 njësive të posaçme me ekspertët më të mirë, konkretisht njësinë ekonomike, njësinë e informacionit e inteligjencës, krimin kompjuterik dhe njësia për kapjen e personave në kërkim. Ndërsa për sigurinë rrugore, ministri Lesha i tha se do të bëhen ndryshime në kodin rrugor, do të ashpërsohen kontrollet dhe do të punohet për integritetin e punonjësve të policisë rrugore. Vazhdojmë me tjera informacione. Një zjarr ka përfshirë pas mesnatës spitalin e Durrësit duke shkaktuar panik tek pacientët dhe familjarët e tyre. Zjarri ka përfshirë 4 katet të spitalit ku kabinat elektrike kanë marrë flak. Pacientët janë evakuuar menjëherë në ambiente të tjera të spitalit, ndërsa 5 prej tyre në gjendje të asfiksuar janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë. Ka mjaftuar një shkëndi në kabinat elektrike që i gjithë spitali i Durrësit të përfshihej nga zjarri. Sipas policisë, zjarri ra pak pas mesnate, fillimisht në pavionin e ortopedisë e më pas është përhapur me shpejtësi në katet e tjera. E gjithë kjo situatë krijoi panik te pacientët, të cilët u evakuan menjëherë nga dhomat ku ndodheshin në pjesën e paprekur të godinës. Por si pasojë e tymit të krijuar, u asfiksuan 5 pacientë, të cilët janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për mjekim më të specializuar. Ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Revendohet që rreth orës 12:20-12:25 të natës mund të ketë pasur një shkëndijë elektrike në panelin e elektrik të katit të parë, që ka komunikuar me panelet e tjera të katit. Ka qenë një situatë që pacientët dhe personeli me të drejtë janë shqetësuar, ka pas tym të zi, që bëri të pamundur ndenjen akoma në pavion, kështu që në këtë mënyrë gjithë stafi është mobilizuar dhe kanë evakuuar të gjithë pacientët. Sipas hetuesve, zjarri rënë në spitalin e Durrësit është aksidental. Thellohet tragedia në familjen Kovaçi në Berat, pas mërritjes së trupit pa jetë të vajzës së vrarë në Francë. Vëllai i saj, Shpëtim Kovaçi, ka tentuar vetvrasjen në burgun e Beratit, pasi nuk u lejua për të marrë pjesë në funeralin e së motrës. 32 vjeçari është gjetur i gjakosur në dhomë nga policët e burgut. Ai është dërguar më pas me urgjencë drejt spitalit të Beratit dhe pas marrjes së mjekimit ai është transportuar sërish drejt burgut. 32 vjeçari Shpëtim Kovaçi është dënuar për vrasje 8 vite më parë. Familjarët përcollën për në banesën e fundit 37 vjeçare Brunin nga Kovaçi, e cila u gjetë e vrarë dhe e djegur në një pyll të Francës më 25 dhjetor 2019. 26 kg marijuanë janë kapur këtë të shtunë në kufirin greko-shqiptar. Operacioni zhvillua në Kostur, ku policia ndaloi një mjet që vinte nga kufiri i gjelbër. Policia vuri në pranga drejtuese në mjetit një 36 vjeçar nga Greqia dhe pasagerin një 24 vjeçar shqiptar. Policia bën me dije se në makinën në të cilën udhëtonin 2 të arrestuarit u gjetën 2 çanta me 25 pako marijuanë. Gjatë kontrollit, policia sekuestroi 2 celular dhe 2 karta SIM. Unaza e Peshkopis, një investim për një presje 1 milion euro ende nuk ka përfunduar. Punimet janë lënë për gjysmë që nga nëntori i vitit 2018. E gjithë kjo situatë ka shkaktuar kaos jo vetëm në qarkullimin e automjeteve, por edhe të këmbësorëve të cilët gjejnë rrugë alternative për të kaluar në Unazë. Kjo është Unaza e Peshkopis, e cila duhet kishte përfunduar rreth një vit më parë. Edhe sot, kjo Unazë është e pambaruar. 2 portat tregojnë se Unaza funksionon për këmbësorët deri në orën 1. Unaza në qendër të Peshkopis e humbet kuptimin e saj, sepse në dalje, ku bashkohet me rrugën, mbyllet me 2 porta hekuri. Porta të cilat i përkasin një biznesi, hapen vetëm disa orë në ditë, kur punëtorët janë në punë. Lënia përgjysmë e punimeve, që duhet të kishin përfunduar në nëntor të vitit 2018, ka shkaktuar kaos jo vetëm në qarkullimin e automjeteve, por edhe të këmbësorëve. Është dera e mbyllur aty. Po pse është dera e mbyllur? Arsye nuk e di, s'kam informacion. Ndoshta është fol për të bëu Unaza, po ata t'ju shkurton të rrugën? Unë jam banor i Kamendit, jam normal që na bëte punë, po edhe na zite shumë edhe me spitalin dhe me të gjithë. As me port.
Jo, nuk kam pa, unë pranaj po pysë, nuk e di ku jam. Një nga banorët e zonës tregon se rruga, përgjedh gjithë gjatësisë së saj, kalon nëpër toka me pronar, të cilët edhe pse nuk janë shpronësuar, punimet nuk janë penguar. E mbarume apo e pambarume? E pambarume. Pse është e pambarume? Është e pambarume se për interesat e njerëzive është e pambarume. Se rruga kur ka fillu ati, ka fillu në për taktime. Që në vend që të fillat e këtu ke stojku, si i thonë mi stojk, no? Këtu ku të dale, unaza, e dvitet e tje, e fillu në ndej, se nuk bëshim zhurmna, ku e këtu e ndalen. Unaza e qytetit ishte projekti qeveris, ku ishte parashikuar të ndërtojë 1.4 kilometra rrugë e re. Investim ky që kap vlerën e 1.1 milion eurove. Edhe pse një qytet i vogël i Brazhdi mund të jetë një mundësi e mirë për të kaluar fundjavën, kryebashkiaku Kastriot Gura synojnë që në vitin 2020 vëmendja të fokusohet tek zhvillimi i turizmit. Një grup muzikantësh indian kanë zgjedhur që këtë fundjavë të performojnë falas muzikën e vendit të tyre. Shumë pak nga ne do e mendonin Librazhdin si një vend për të kaluar fundjavën. Në qendër të qytetit, një grup ciganësh indian performojnë falas për kalimtarët dhe turistët muzikën e tyre vendase. Teksa flasin për qytetin e tyre, dy banorë tregojnë për mundësitë që ofron ky qytet, veçanërisht për turistët. Dhe ka shumë vende turistike siç është mali i Sopotit, malet e Shebenikut, malet e Fustutit që janë vend turistik, që është vend shumë i bukur për të vizituar. Ne kemi resurse të vende malore me shumë bukurit të ralla, si që është Fustuda, si që është Malplako, si që është Malësia e Shebenikut. Kryetari i Bashkisë Kastriot Gura tregon se Librazhdi quhet edhe për folklorin dhe vallet e zonës. Destinacion turistik edhe sa i takon kulturës që ndodhet në Librazhd, në kuptimin e vallave, e këngëve, e traditave që ne kemi. Kemi bërë disa aktivitetet të cilat i kanë promovuar këto. Shumë i rëndësishëm për shembull është kënga e Luginës Shkumbinit, e cila është promovuar nga personalitete artistike këtu në Librazhd, edhe që ndërkohë që vitin e kaluar kishim dhe festivalin e Valles Dyshe, e cila edhe ajo është një promovim shumë i mirë i kulturës trevave të Bashkisë Librazhd. Teksa lëm qytetin, rruga na çon në një nga zonat më të bukura malore. Në zonën e Stevlevës, në verilindje të parkut, është maja Kallkanit 2100 metra, pastaj janë to pjesët e pyjeve me A, dhe me një pjesëmarrje më të rrallë të vrellit të bardhë. Normalisht u ka dimër të konsiderueshëm dhe trasia të borës u aktualisht është 1 metër, këtu ku jemi ne, por në maja të lartë kjo shkon 2 metra deri dhe në 3 metra. Kryetari i Bashkisë tregon se për këtë zonë në vitin 2020 janë parashikuar një sër projektesh për turizmin. Bashkia Librazhd për shkak të territorit të saj është një zonë shumë atraktive sa i takon vizitorëve. Ne kemi parkun e Shebenik Jabllanic, i cili është një nga parqet më të bukura në Shqipëri, një park jashtëzakonisht shumë i vizituar, por gjithashtu kemi edhe malin e Polisit, malin e Dardhës, të Hotolishtit, gjithashtu, dhe që janë sigurisht një destinacion shumë i mirë turistik për të vizituar. Gjatë këtij viti do bëjmë të mundur financimin e asfaltimit të rrugës deri në Fushstudën, e cila sigurisht do të japi një zhvillim tjetër gjithë asaj zone. Në malet e Librazhdit ekzistojnë sipërfaqe të mëdha që prej pak vitesh shfrytëzohen nga turistët si pista për ski.